revolucionin kërkon që fjalave veprat shkojnë bashkë. Njerëzit duhet të binden. Nuk mjaftojnë vetëm idejën e zgjidhjes, duhet që njerëzit që i thon ato të jenë të gatshëm të sakrifikojnë. Ti jam gatshëm shkoj në burg. Sa sakrifice, sa sakrifice, po të rrihen. Sa sakrifice, po i bën thirrje zoti Berisha. Thjesht me fjalë dhe nuk bëhet as me hipokrizinë zoti Berisha që flet për revolucion ndërkohë që ka qenë dhe vazhdon të jetë një nga figurat kryesore. Tu jemi pushtesën e Shqipërisë. Kjo që kanë qenë një në shëllin që po bëjnë gjithkohë disa herë. Që të mos e pranojnë X-in apo jo. Kam qenë 10 orë burg, po kam qenë 10 orë. A keni bë 10 orë? Jo, jam në gjyq sot, jam në gjyq, jam në gjyq. Tani kur ndërtimeve pa leje në Tiranë. Shumë mirë. Dakor? Shumë mirë ke bërë do vjet në shtetin. Ka futur në burg, mbasën fusin. Pra Maja mi gatshëm ta bëj këtë gjë. Nuk bëhet fix për këtë gjë. Nuk bëhet fix për këtë gjë.